Hajde pra. Hej, a je gati për... Oh, prap ky zëri i ofertave. Unë nuk krijoj dot një zë të ri, po ti mund të krijosh vetë planin tënd. Ah, po me shërbimet që zgjedh ti, apo jo? Në fakt jo, në platformën Mix and Max ti kombinon vetë mobile, internetin fiber dhe kanalet TV. Tingëllon bukur. Çik si shumë bukur. Kanalet TV, fiks ato që s'më duhen mua. Nëse nuk shikon TV, shto vetëm internetin fiber. Oh. Dhe me siguri do vi një tufë tjetër me fatura. Jo, jo, të gjitha në një faturë. Po nëse nuk jam e bindur për internetin fiber? Provoje dhe nëse brenda një muaj nuk je e kënaqur, ne të rimbursojmë. Mix sa më shumë për max përfitime. Krijo tani planin tënd. Faleminderit Skeptik. Falë jush, përmirësohemi. Të gjithë frigoriferët Beko, tashmë me 20% ulje. Tani në Neptun. Cikli Eko me atë papastërti? So what? Somat, Somat Excellence është numër 1 kundër djegjes. Edhe në temperatura të ulta. Kaloni në Somat Excellence dhe kurseni energji. Nina na na trupim Nina na na dejnagim Prite gjumin tek vjen lehtë Që ti të flesh rehat e qetë Çdo mëngjes nis me energji Buzëqeshje e lumturi. Lum unë që të kam ty, Dormeo, dysheku im. E lum edhe ti, që këtë ofertë të veçantë po e dëgjon i pari. Të gjithë dyshekët Dormeo tani mund t'i përfitoni me kursim deri në 10.000 lek, duke nisur nga një çmim fantastik për 24.990 lek. Telefononi sa më parë, porosisni online në dormeo.al ose vizitoni dyqanet tona Top Shop dhe Dormeo kudo në vend. iMemory S Plus, i krijuar me teknologji unikale, e cila ka në vëmendje të gjitha kërkesat e përdoruesve, dizenjuar për t'ju përgjigjur lëvizjeve gjatë gjumit për më shumë mbështetje dhe rehati. Ju lëvizni, dysheku ju përgjigjet. Keni dëgjuar për teknologjinë Aerospace? Është e njëjta teknologji e përdorur edhe në ndenjëset e avionëve. Kështu, dysheku iMemory S Plus ju sjell rehatinë e klasit të parë për një gjumë të mrekullueshëm gjatë gjithë natës. Sustat Octa Spring bëjnë diferencën. Ato kombinojnë vetitë përshtatëse të sfungjerit dhe vetitë reaguese të sustave. Kur ju shtriheni mbi këtë dyshek, do të ndjeni menjëherë mbështetjen superiore. E gjitha kjo e siguruar nga aftësitë përshtatëse 3D që mbart ky dyshek. Gjithashtu, struktura e qelizave të hapura në sustat Octa Spring ofron veti vetajrosëse supreme, çka bën që nxehtësia dhe lagështia të mos mbeten në dyshek. Dëgjoni me vëmendje! Teknologjia Octa Spring zotëron ajrim të brendshëm 8 herë më të mirë se sa sfungjerët standard. Ju mund të zgjidhni mes 4 niveleve të fortësisë e butësisë dhe mes 2 niveleve të mbështetjes, nga më i buti deri tek më i forti, ose zgjidhni kombinimin me ose pa shtresën memory në sipërfaqe. Në brendësi të dyshekut iMemory S Plus ndodhet shtresa e patentuar me sustat Octa Spring në formën e shkronjës S. Nëse ju ktheni dyshekun në anën tjetër, ndryshon ndjeshmëria e tij. Zgjidhni anën e butë për mbështetje të mahnitshme për qafën, kokën dhe shpatullat, ose ktheni dyshekun në anën tjetër dhe jepini butësi ijeve, belit dhe këmbëve. Të gjithë dyshekët Dormeo tani mund t'i përfitoni me kursim deri në 10.000 lek, duke nisur nga një çmim fantastik për 24.990 lek. Telefononi sa më parë, porosisni online në dormeo.al ose vizitoni dyqanet tona Top Shop dhe Dormeo kudo në vend. Le të shohim se si ndihet freskia Eleonore dhe një javë pas larjes. Një javë. Wow. Po shpërngulem këtu një javë. Dhe ka ende aromë kaq të mrekullueshme. Çfarë është? Më thuaj. Është freskia Lenor, kokrizat aromatizuese Lenor të vëna direkt në lavatriçe plus butësin e preferuar. Edhe më shumë nga aroma Lenor që adhuroni. Freski që zgjat shumë për përkëdhelje me Lenor. Patinazhi është pasioni im. Jam me cikël apo jo? Unë ndihem e lirë të lëviz si të dua. Provo Always Platinum me krahët e rinj Comfort Lock që ju përshtaten më mirë mbathjeve. E krijuar për mbrojtje pa rrjedhje, pa erë të pakëndshme dhe pa tkurrje. Ndihem e lirë dhe asgjë nuk mund të kufizojë lëvizjet e mia. Always Platinum, rishkruaj rregullat. Red Përshëndetje, jam Shaneta Diamanti, 56 vjeç. Pashë në reklamë aloe verën me mjalti Manuka. Duke ditur benefitet e saj të rralla, vendosa ta përdor këtë produkt për mirëmbajtjen e lëkurës, për imunitetin, për mirëmbajtjen e flokëve. Që prej përdorimit të këtij produkti e ndjej veten më të lehtë, më të kuruar në pamjen e jashtme. Ja sugjeroj mikeshave të mia ta përdorin këtë produkt, se do të ndjehen më mirë me veten e tyre, me organizmin dhe me pamjen e jashtme.